Rikualifikim nga zona e njohur si zigzaku deri pranë stadiumit Lëroboriqi për të ndërtuar më pas një zonë tregtare të qëndrueshme në Shkoder. Lajmi është bërë i ditur nga kryebashkiakja Voltan Ademi, e cila tha se kjo është një projekt ide e diskutuar me zëvendës kryeministrin dhe donator. Kuadër të funksionalitetit dhe të promovimit të një zone që ka një potencial shumë të madh për zhvillimin e tregtisë. Ne kemi filluar të hartojmë një projekt që vjen nga Bashkia Shkoder. Ja kemi prezantuar këtë zëvendës kryeministrit, ja kemi prezantuar këtë Fondacionit Amerikano-Shqiptar për zhvillim, i cili ka shprehur interes, dhe ideja është që të mund të rikualifikojmë të gjithë rrugën Hamskazazi në një zonë pedonale apo jo, të aksesueshme dhe në një rikualifikim të gjithë zonës, sikurse mund të marrim shembull pedonalen, mund mos jetë origjinale ashtu, por që të marrë një jetë ekonomike të qëndësishme tjetër dhe në një standard tjetër, sepse bëhet fjalë për një ndër zonat më të rëndësishme në aspektin e zhvillimit ekonomik. Dhe në bazë të studimeve që kemi apo vlerësimeve që kemi bërë, Zdralja, sikur se jemi njohur dhe sikur se e përdorim dhe e njohim në Shkoder, është një zonë që ka një potencial dhe është një focal point e rëndësishme për sa i përket zhvillimit ekonomik. Atëherë ne ndër prioritetet tona për të mbështetur qoftë nga qeveria, qoftë nga bashkia apo dhe donatori në këtë rast, kemi propozuar rikualifikimin duke filluar nga zigzaku e duke përfunduar deri tek stadiumi, dhe ideja është që rikualifikimi presupozon një rregullim urban të të gjithë territorit. Kjo është ajo për çfarë ne kemi folur dhe nuk lidhet posaçërisht me si do të jetë. Sigurisht është një projekt ide për t'i dhënë një fuqi edhe më të madhe ekonomike dhe zhvillimi asaj zone. Ademi tha se ka patur sinjale pozitive se kjo projekt ide mund të aprovohet dhe shumë shpejt rruga Hamza Kazazi mund të shëndrohet në një nyje tregtare, duke qenë një pikë kyçe për ekonominë e qytetit të Shkodrës.